Disiplinor. Kjo zyre, e cila para kësaj javë që kemi pas ministrin e drejtësisë apelartin, i cili tha se kanë plane për këtë zyre si me e rregullu. Dhe se si do transformohet deri diku, sot e kemi mundësinë me dëgju përveçit të kësaj zyre me sfidat të cilat përmodhen dhe se çfarë ndryshime realisht kishin me kanë të mira dhe apo rezistencë në i zyrës në këtë transformim, apo konsultohet zyra si me ndryshu mandati, cilat janë realisht problemet me gjykatën e prokurorit, sa të si të mund janë ata ka shi zyrës, statistikat tregojnë që ata kanë ankesa ka shi zyrës, në ku zyra ka gjithmonë anën tjetër të regjimit. Të nëftoj Zef Prendrecaj sot me bani përmbledhje të shkurtë të prezantimit të pastaj të juve me kyç në ligjëratë dhe me bon pyetje. Faleminderit nga ju. Faleminderit shumë që më keni ftu. Unë jam shumë i lumtur sot që jam gjidhem këtu. Do të mundohemi bashkërisht sot të diskutojmë për çështjet të cilat janë me interes për drejtësinë në Kosovë. Më lejoni fillimisht për ata që s'u njohëm edhe një herë të prezantohem, unë jam Zef Prendrecaj edhe që disa vite punoj në zyrën e Prokurorit Disiplinor. Jam aty, do të thotë, për një kohë të gjatë dhe kam arrit të njoh më shumë punën që bëhet në gjyqësorin dhe në Prokurinë e Kosovës. Sot temën e kemi përcaktuar si integritetin dhe si me rrit besimin, si më rrit ky besimin qytetarëve në sistemin gjyqësor dhe në sistemin prokurorial të Kosovës. Më lejoni fillimisht t'ju tregoj se kur ka fillu punën kjo zyrë. Kjo zyrë është, do të thotë, funksionon prej vitit 2000. Më falni nëse dal këtu, ndoshta s'ka problem. Ka fillu punën prej vitit 2001. Fillimisht ka qenë pjesë e departamentit drejtësisë të Mikut. Dhe prej vitit 2010 kjo zyrë, do të thotë, është zyrë pavarur dhe ndomë që funksionon në kuadër të Këshillit Gjyqësor dhe Këshillit Prokurorial të Kosovës. Për me qenë gjykatës, për me qenë prokuror, sigurisht që duhet njerëz më të mirë, duhet njerëz të jenë me integritet, njerëz të cilët dinë me ndonë drejtësinë, që janë pavarur, të anshëm, që janë të drejtë, që nuk kanë ndonjë background të keq, kalume të keqe, po sa janë të mirë këta gjyqtarë dhe prokuror, sigurisht kanë kaluar për disa filtra dhe për mu bon gjyqtar dhe prokuror, sigurisht që ju duhet një kohë caktuar. Është pak e mundimsh me marrë deri në pozitën e prokurorit dhe gjyqtarit. Po pozita e prokurorit dhe gjyqtarit është dikush një lloj privilegji. Besoni që nuk është privilegj. Është qytetar drejtësinë. Ne për me qenë gjykatës dhe prokuror ditën e parë të emërimit, sigurisht që nënshkruan deklaratën e betimit gjykatësit dhe prokurorit dhe njëkohësisht i jepet një kopje e kodit të etikës dhe sjelljes profesionale, të cilën edhe aktët ndërkombëtare që ta zbatojnë. Këtu e kam prezantuar slide, keni gjitha këtu se rëndësishme për me ditë. Unë besoj që ata që dhe një ditë shpresoj që ditë vjen dhe sistemin prokurorial që kemë gjykatës dhe prokuror të mirë vendit dhe shemb ministrat ri, ministrat vështirësitë e veta, bes gjeneratën e re që të bën ndryshime. E tham edhe një herë, është punë e vështirë. Nuk është veç privilegj, por edhe vështirësi. Por që me kanë gjykatës ose mu bon gjyqtar ose prokuror duhet me qenë me integritet. Element pra thelbësor të ushtrimit në funksionin gjyqësor janë ndershmëria dhe morali. Duhet me qenë i moralshëm dhe i ndershëm për me mujt me marrë
posita gjyqësore ose më kujtohet në fillim njerëz tim prej disa ekspertëve amerikanë dhe për trajnimit njëna prej ekspertëve më të njoftëra na vendosi një fotografi një gjykatësit i cili po qante. Dhe në pyetni si pjesëmarrës sepse po qante. Dikush u përgjigjke që sepse po gëzohet, sepse ma në fund po bëhen gjyqtar, dikush kishte mendim gjykatësi është i lumtur se ma në fund e arriti objektivin e tij, dikush pretendonte se po merr një forcë, një fuqi të madhe që do ta ndajnë drejtësinë në vend, do t'i çojnë çështjet përpara, do ta zhvillojnë ekonominë. Por eksperti tha që ky gjykatës po çon sepse nga dita kur po bëhen gjyqtar, 99% të drejtave të tij si qytetar me vetë dëshirë po i largon privatit. Do të bëhen gjykatës, nuk do të ketë kohë ndoshta për familjen, nuk ka mundësi që të bërtas, do të jetë i kujdesshëm familja, duhet të jetë kujdesshëm shoqëri, çdo veprim i tij përcjellet nga opinioni, nga qytetarët, nuk ka më u sjell keq me palët, nuk ka më u duk që po sjellet keq me palët, duhet sjellet mirë njerëzore në familje, në rreth, në shoqëni, nuk ka më bën sjellje devijante, nuk duhet të pinë alkool, nuk duhet të jetë i përfshirë në aktivitete politike. Janë një numër i madh i të drejtave qytetare, cilët i ndalohen gjyqtarit ose mos tham më mirë, nuk ka të drejtë të veprojnë në atë mënyrë sepse me një mënyrë se tjetër dëmton figurën e tij si gjyqtar, figurën e gjykatë ose integritetin e tij si gjyqtar, imazhin e gjykatës ku punon, po edhe imazhin e sistemit në tërësi. Ne parimet themelore që çdo gjykatës duhet i ketë, sigurisht që si janë pavarësia, paanshmëria, integriteti dhe kompetenca. Pa këtu, pothuajse një gjykatës i mirë nuk mund ta zhvillojë asnjë ditë të mirë në punën e tij. Qytetarët i besojnë shumë, i besojnë gjykatësit dhe gjykatësi ka shumë forcë. Ne kemi pas raste nga më të ndryshmet te pavarësia. Si Zyrë për disa vite kemi pas mos tham një numër të madh të rasteve që qytetarët ose grupet të ndryshme të interesit janë anku ndaj veprimeve të gjyqtarëve, sepse brenda gjykatës ose brenda prokurorisë do me thonë janë tregu veprime që pavarësia është vënë pikpyetje. Po çka nënkupton kjo pavarësi? Pavarësi prej kujt? Nuk ka metoda të ndryshme që unë kam përfshirë disa raste të shenin pas trys. Shembulli më i mirë është ndoshta dikush nga politika merr gjykatës në telefon. Mundohet që të rregulloj çështje të caktuara që janë qoftë për subjektin e tij politik ose ndonjë antar, qoftë për familjen e tij, për rrethin e ngushtë në cilin jeton dhe ndoshta jo pak raste janë mundu për me interferu, ka pas raste kur një rast zgjidhet shumë shpejt gjykatë, zgjidhet brenda disa orëve, për shkak se i përfshim ka qenë një person i cili ka pas një pozitë lartë në strukturën e vendit ose të shtetit. Person politik, ku për disa orë, do me thonë, çështja ndaj rastet e tij përfundohet në gjykatë, kurse ka raste tjera që i duhen, për shembull për një rast të vrasjes, për më zbulu i duhen 6 vite ose 7 vite. Në rastin e kanosjes,
kryhet ndoshta për 5-6 orë. Kjo dëmton rënë figurën edhe besimin që kanë qytetarët sistemin e drejtësisë. Nëse personi që ka pozitë lartë i përfundohet një rast në brenda disa orëve dhe një qytetar i thjesht i cili po kërkon drejtën e tij në gjykatë nuk i kryhet për 5-6 vite, kjo pastaj me drejt e jep me besu qytetarëve se sistemi i drejtësisë nuk po funksionon. Ne në punën tonë vazhdimisht ndoshta kemi pas shtytje ose presione nga më të ndryshmet, sidomos kur kemi ndjek gjykatës dhe prokurorët të cilët janë përfshi në sjellje të pahishme. Thash edhe më herët se gjykatës kanë një fuqi shumë të madhe. Gjyqtarët i morën parat, ta morën shtëpi, lirin, fëmijë, gjithat i morën. Po kjo nuk nënkupton se gjyqtarët kanë drejt me abuzu me ligjin. Ata duhet të respektojnë ligjin, duhet që të jenë njerëz më të mirë që respektojnë ose shembulli më i mirë që respektojnë ligjin. Ju sigurisht keni ndëgjuar për zonjën e drejtësisë. Zonja e drejtësisë është në dorën e saj mon peshorën, shpatën dhe është e verbër. Është shumë interesant me tregu për imazhin e pranuar ndërkombëtarisht se çfarë kanë kjo zonja e drejtësisë. Gjykatësi i cili vendos një çështje të caktuar duhet të jetë i verbër para ndjenjave, e verbër para ftyrave të njerëzve që paraqiten para saj. Është i pasur, është i varfër. Ta marrë parasysh, është i fuqishëm, është i dobët. Kurse me shpatën e saj do thotë tregon për kushtimin e saj për të mbrojtur ligjin. Çdo herë që mendojnë se ligji nuk po zbatohet te ne, fatkeqësisht ligjet janë shumë mira, por në praktik zbatimi i këtyre ligjeve mos tham që është me jo i zbatueshëm në mënyrën më të mirë të mundshme, për shkak se interpretojnë në mënyra të ndryshme dhe kur është fjala për dikan është nonë, për dikan është njerë, për dikan zbatohet 100%, e për dikan zbatohet 10% ose edhe më pak. Pastaj peshorja, këtu në rastin konkret të zonja drejtësisë, simbolizon se të dy palët para gjykatës ose para gjyqtarit që vendos çështjen janë palë të barabarta. Do thotë gjyqtari i trajton që nga fillimi në mënyrë të barabartë. Po sa është e mundshme që trajtohen të dy palët në mënyrë barabartë? Unë po ju ilustroj një shembull. Nga praktika jonë që kem shumë raste kem pas ankesa kur qytetari thotë që gjykatësi ka caktuar seancën në orën 9, na ka ftuar të dy palëve, kam ftesën për në orën 9, 10 minuta para orës 9 kam arrit në derën e gjykatësit, edhe kam hyrë brenda, sekretarja e tij juridike më ka thënë prit, jam detyruar të pres. Mas 5 minutave ka ardhur pala tjetër me avokat, ka trukit, ka hyrë brenda zyrës gjyqtarit, gjyqtari ka porosit kafe, mas 5 minutave kanë ardhur kafet, kanë hyrë brenda, kanë pi kafe dhe mbasi një 15 minuta, mbasi që është dashur me fillu seanca, diku 9:15, asistentja e gjyqtarit më thret dhe thot eja hyni brenda, se tash po fillon seanca. Do thot gjyqtari me një farë mënyre ka bën një komunikim ex parte dhe i ka trajtuar palët në mënyrë pa barabartë, sepse njënën palë po fton, po pi kafe me ta, kurse palën tjetër po lën te dera dhe thot kur më thret me hyn brenda, kur hy në asnjë mënyrë, thot nuk i pranon të atë që po tham unë, vetëm ajo pala tjetër. Kështu që jo vetëm që është duk që gjyqtari po vepron në mënyrë të njëanshëm, po ka bërë edhe një komunikim ex parte që sipas kodit etikës nuk lejohet nga ana e gjykatësve që komunikoj vetëm me njënën palë. Po edhe në rastet më ekstreme, nëse pala po afrohet dhe dëshiron me komuniku, është e detyruar brenda një afati sa më të shpejt i tregon palës tjetër se çfarë ka biseduar me palën. Për me kriju një barazi mes të dy palëve, sepse këto të dy palët janë barabarta para gjykatës. Edhe një herë thash se rastet më të rënda të na kanë qenë rastet e vonesave, ka vonesa në
caktimin e seancave, ka vonesa në marrjen e vendimeve, ka vonesa në përpilimin e vendimeve, ka vonesa në dërgimin e landës prej një gjykate në shkallë 2, prej gjykatës shkallës parë në shkallës 2, ka vonesa në vendosje në gjykate në shkallës 2, ka vonesa edhe në vendosjen e gjykatave sipas mjeteve të jashtëzakonshme juridike. Po shumë herë gjykatës thonë që ne jemi të ngarkuar me raste. Dhe është e vërtetë. Sistemi gjyqësor dhe prokurori i Kosovës që disa vite për shkak të ngarkesës që kanë pas me land ka bën që shumë njerëz të humbin besimin sepse nëse për 5 vite ose 6 vite nuk caktohet një rast në gjykatë ose nuk fillon rasti i tyre në gjykatë, atëherë ai fillon me humb besimin se si është e mundur që drejtësia mos vendoset për disa vite. Shqetësuese janë çështjet që kanë prioritet sipas ligjit në vendosje, sidomos tek paraburgimet, të çështjet që janë kontestet nga marrëdhënia e punës, çështjet e limitacionit, çështjet të cilët ligji ju jep prioritet. Këto janë shqetësuese kur vonohet, sidomos të dhuna në familje. Dhuna në familje, urdhri për mbrojtje dhe mbrojtje emergjente është e ka një afat caktuar që duhet vendoset 24 orë, respektivisht sipas afateve të parapame të urdhër mbrojtja, jo emergjente, por që ka pas raste që për si rezultati neglizhencës ka ardhur deri tek vonesat dhe ka pas edhe ka ndodhur edhe vrasjet për shkak se shteti ka dështuar mi ofru ndihmë viktimave të cilët kanë kërkuar se që është dashur të vendosen brenda një afati të caktuar. Po I kthehemi tash te panshmëria, sepse këtu kanë shumë element që tepër duhet me qenë precis gjykatës dhe vendosin pa kufizime, pa ndërhyrje, pa ndikime, pa trysni, pa kërcënime, drejt për drejta apo të tërthërta. Po si vijnë këto kërcënime? Si vijnë këto interferime? Shumicën e rasteve ne jena një vend I vogël, Kosova është një vend I vogël. Gjithkush e njeh gjithkam. Dhe këto intervenime shumë herë vijnë prej familjas, vijnë prej miqve. Një gjykatës një herë tregoi se si dikush ka shku dhe ka intervenu te nana e tij diku në fshat atje. Edhe pse si jeton me ta, është munduar ka gjetë një grup që më shkuam edhe me mu mundu për me intervenu në mënyrë që mi a kry rasti ma shpejt. Pastaj janë shokët, janë fëqin, janë interesat, grupet ndryshme, grupet politike, grupet fetare. Këtu kur po I përmenim grupet politike, sistemi gjyqësor dhe sistemi prokurorial në Kosovë është përfol shumë që në politika apo ndikon këto. Tu shembulli më I mirë është Zyra Prokurorit Disiplinor. Prej vitit 2009 edhe deri tash 2017 janë disa draft ligje që institucionet dhe bartësit e funksioneve politike janë mundu që këtë zyrë ta vendosin në kuadër të Ministrisë Drejtësisë. Kujtohet si inspektor, kam qenë vitin 2009, kur Ministria Drejtësisë pa ta rrit me na marr edhe me na vendos në kuadër të Ministrisë Drejtësisë me gjitha shërbimet. Por faktori ndërkombëtar nuk e pranoi këta, edhe ne si zyrë nuk e pranum, dhe pastaj prap kemi funksionu si të pavarur dhe po funksionojmë ende. Tash ka intenca ose ka propozime që Zyra Prokurorit Disiplinor të shkrihet në Këshillin Gjyqësor dhe Këshillin Prokurorial të Kosovës dhe mos të ekzistojë si zyrë. Unë si bartës I kësaj zyre ose si udhëheqës I kësaj zyre, po edhe kolegët e mi nga Zyra Prokurorit Disiplinor, po edhe qytetarët, edhe shoqërisë civile, është e pakuptueshme si mundet që një gjykatës, një prokuror të hetohet nga vetë gjyqtarët, të vendoset në shkallë parë nga vetë gjyqtarët dhe të vendoset në shkallë dytë nga vetë gjyqtarët. Si mundet që I njëjti institucion me hetu, me gjyku në shkallë parë dhe në shkallë dytë. Patëm një ekspert ndërkombëtar I cili tha që nëse e bani këta, nëse gjykatës dhe prokurorët hetojnë, vendosin në shkallë parë dhe në shkallë dytë, ndaj kolegëve të tyre, kjo është mundësia e korrupsionit është 99.9%. Mundësia mos përmirësimit të sistemit është shumë e madhe. Për shkak se ne po kemi probleme edhe tash. Hetojmë raste, dërgojmë komision, por në komision shkallë parë janë gjykatës
në shkallë dytë janë gjykatës, ose në shkallë parë tek prokurorët janë prokuror, në shkallë dytë janë prokuror, kështu që ata gjykojnë në shkallë parë dhe në shkallë dytë janë kolegët e tyre. Nëse janë kolegët e tyre, të cilët për çdo ditë punojnë bashkë, nuk është as etike, nuk është as profesionale që të vendoset hetimet i kryejë njëjti organ. Hetimet duhet të jenë nga një organ plotësisht i pavarur. Dhe këtu ne kemi lypë edhe përkrajen e shoqërisë civile që të na përkrah. Ndoshta ka qenë ligjëratën e kaluar me ministri i drejtësisë, ashtu kam dëgjuar që ka qenë këtu. Dhe ne kemi kundërshtuar dikon më shumë se 5 drafte të ligjit. Më shumë se 5 drafte të ligjit janë prish për argumenteve tona se nuk duhet që Ministria e Drejtësisë të jetë palë në procedurën disiplinore ndaj gjyqtarëve dhe prokurorëve. Është e papranueshme që ekzekutivi të sanksionoj gjyqësorin dhe prokurorin. Para mendoni nëse një gjykatës ose një prokuror po e ka një rast ministrit, edhe të njëjtën ku Ministria e Drejtësisë po ka është palë me drejt në procedurën disiplinore. Me gjitha drejtat e barabarta që ka qenë drafti në fundit. Kjo është e papranueshme, është jo në rregull, është jo etike, jo profesionale dhe në kundërshtim me standardet më të mira ndërkombëtare që janë. Ne kemi kundërshtuar jo për shkak se ne kemi dashur me kundërshtu, por kemi kundërshtuar se e shohim për shkak të përvojës tonë disa vjeçare që puna më e mirë është që hetimet kryhen nga një organ plotësisht i pavarur dhe propozimet tona janë që Zyra Prokurorit Disiplinor të jetë një organ plotësisht i pavarur. Të raportoj vetëm Kuvendit Kosovës dhe atar vetëm një herë në vit, sa i përket rasteve, statistikave, por ju edhe Ministrisë së Drejtësisë, por ju edhe as Këshilli Gjyqësor dhe as prokurori, për shkak se organi i akuzës duhet të jetë një institucion komplet i pavarur, në që punën bëhet ashtu siç duhet, në mënyrë më të mirë të mundshme. Kjo ishte sa i përket Zyrës Prokurorit Disiplinor, me qenë se ministri kishte qenë para disa ditëve këtu dhe pikërisht ka biseduar për këtë propozimet që janë dhënë për sa i përket Zyrës Prokurorit Disiplinor se çka duhet ndodh me statusin e saj. Unë besoj që qytetarët e Kosovës e dinë shumë mirë se cila është më e mira e mundshme për gjyqësorin dhe prokurorin në Kosovë. Ju po jeni dëshmitar të rasteve të ndryshme dhe nëse bartësit më të lartë funksionit gjyqësor dhe prokurorial janë përfshim ose pretendohet se janë përfshim cilët pahishme, qysh është e mundshme që këta vetveten me hetu. Kjo është propozim i pa arsyeshëm dhe unë mendoj se nuk funksionon. Edhe nëse vendosin ligj, këta mundin me vendosin ligj sepse e kanë forcën, e kanë fuqinë, sikur që e kanë gjykatës forcën dhe fuqinë, po populli, qytetarët, shoqëria civile, a e pranon këta, është diçka krejt tjetër. Po unë vi siguroj se Zyra jon ka me dërgu nëse është e nevojshme edhe në mekanizmat më të lartë ndërkombëtar këtë çështje dhe nuk ka me leju që Zyra Prokurorit Disiplinor të kalon Ministri i Drejtësisë ose të jetë pjesë e Këshillit Gjyqësor Prokurorial, sepse kjo nuk funksionon kështu. Për me pas një gjyqësor të mirë, një prokuror të mirë, duhet me pas edhe një organ i cili heton sjelljen e tyre në mënyrë pavarur dhe të panshme. Nëse flasim se a ka nevojë Zyra jonë të reformohet, plotësohet, ndryshohet, dhe apo e bëjmë na punën më të mirë të mundshme, unë po ju them se jo, sepse kur folëm tek pavarësia, pikërisht është kjo. Nëse nuk i ndahet buxhet i mjaftueshëm, nëse nuk i jepet staf i mjaftueshëm, nëse e pengojnë çdo veprim të mundshëm që po don me bën kjo Zyra, atëherë si mundesh më thonë se e ka pavarësinë? Nëse buxhetin administron dikush tjetër, buxhetin e ndan dikush tjetër, ban kërkesa për me rrit stafin me pas numër të mjaftueshëm prokurorëve në mënyrë që me hetu, nuk i aprovojnë për disa vite, atëherë unë mendoj se pavarësia është në pikpyetje këto. Kalojmë po i kthehemi edhe një herë sa i përket panshmërisë. Ne kemi pas probleme për me ndalë të panshmëria dhe jo gjithmonë është e lehtë që një anshmëria vërtet të vërtetohet ose të vlerësohet. Sepse shumë herë është çështje subjektive dhe mundemi ndoshta vetëm provat janë ato të cilat na bojnë që me gjetë se një gjykatës ose një prokuror nuk ka vepruar në mënyrë të njëanshme. Këtu tek ligjet
kodi etikës, konventat evropiane e obligojnë gjyqtarin që me qenë i pavarur, i paanshëm, me kry rastin në mënyrën më të mirë të mundshme edhe në mënyrë sa më drejt, po a ndodh kjo veshgusi arsyeshëm, jeni ju qytetarët, jeni ju ata që e shihni mas miri që apo ndodh. Edhe në vendet më të avancuara ndoshta ata i besojnë sepse gjyqtari është i drejtë. Ne kemi pasur raste kur gjyqtari thotë që jam i stërngarkuar, nuk e ka vendosur ta zëm një lëndë për 5 vite. Edhe ne e marrim ata si të mirëqenë sepse vërtet është i ngarkuar, por kur e pyesim se a keni ndonjë rast që ju ka ardhur në 3 muajt e fundit në punë i të njëjtës natyre dhe që keni përfunduar, atëherë fillon me tregu se ndoshta mundet me pas ndonjë rast. Po nëse nuk e ke kry rastin e para 5 viteve dhe po përfundon një rast që të ka ardhur për 3 muaj, panshmëria është në pikpyetje. Ose njanshmëria e gjyqtarit është e të dukshme. Kush i beson atij gjyqtarit se vërtet po vendos rastin në mënyrë drejt nëse një veprim i tillë pretendohet ose gjendet. Ka edhe se rastet nga më të ndryshmet kur gjyqtarët nuk veprojnë kohë dhe kjo e dëmton besimin e publikut. Shumë ka gjykatës të mirë, ka edhe gjykatës të cilët janë shumë përkushtuar. Nuk janë gjithë njëjtë. Ka edhe gjykatës që janë më pak të mirë edhe ndoshta duhet me pas trajnime të ndryshme në mënyrë që me kalimin e kohës me arrit atë kualitetin e punës që duhet me pas dhe që shpresin qytetarët. Po ne kemi edhe gjyqtarë ndërkombëtar këtu, të cilët bashkërisht me gjyqtarët vendor po i vendosin rastet dhe disa prej gjyqtarëve tuan po mundohen për me qenë nivelin e kërkuar dhe po janë gjykatës të mirë. Ka edhe prej atyre të cilët vazhdimsi bojnë shkelje. Vazhdimsi ne kemi dërguar në komisionet disiplinore, po edhe aty mundohen me pas dikan ose kanë dikan që i mbruan. Shumë herë nuk shihen faktet e provat, po shihet njeri. Kush është në pyetje? Kush del para tyne? Kush del para këtij komisioni? Vjen pyetje, kjo është i fortë apo është më i dobët? A ka ndonjë fuqi kështu ndaj përkrahje prej njerëzve tjera ju? Pa dasht me dëmtu askujt imazhin, sepse imazhin e gjyqtarit mundet me dëmtu vetëm vetë. Mundet dikush më tentu me dëmtu, po veç vetet mundet me dëmtu imazhin, jo dikush tjetër. Kështu që po flasim ka një herë për një imazh dëmtu vetë. Dëmtu vetë për vetë gjyqtarëve jo të mirë. Edhe një herë thash ka gjyqtar të mirë. Ka gjyqtar që besoni që ka disa prej gjykatësve janë shumë mirë dhe duhet me u besu. Janë vërtet shembull më i mirë, ndoshta edhe në relacion me gjyqtarë ndërkombëtar japin si tregojnë se janë gjyqtarë më të mirë dhe ndoshta edhe më të mirë se sa disa prej gjyqtarëve ndërkombëtar. Sepse integriteti është diçka që është personale. Edhe shumë herë nuk është thonë thjesht që nëse duket keq, është keq edhe në bazë ligjit. Format e njanshmërisë apo të interesit, ju e dini se këto interesat janë drejt për drejt edhe mundu me qenë financiar. Ne kemi pas raste kur ankohen qytetarët se gjyqtari ka ndihmu vllavt ti për me krye një çështje të caktuar tek një gjyqtar tjetër. Interesi i vllavt gjyqtarit ka qenë shumë i madh. Ka qenë me zgjidhje një çështje milionçe ndoshta. Edhe interesat financiare shtyn gjyqtarin që me interferu ose me ndiku tek gjyqtari tjetër në mënyrë që rasti më kry më shpejt ose më kry ashtu siç dëshiron vllai i tij më kry. Kim pas raste kur gjyqtarët jashtë pretenduar se kanë pranuar mito. Kanë qenë korruptuar dhe ju e dini dëshmitar se mediat kanë përcjell shumë raste që ne janë zhvilluar procedura ndryshme për gjyqtarët cilët kanë përfituar kundërligjshëm ose është pretenduar se kanë përfituar kundërligjshëm. Tash te interesi jo financiar, ju kam marrë disa shembull, ndoshta e keni këtu në slide, se si mundën me marrë te interesi jo financiar, por që kanë një çështje të caktuar, çështje të cilët dëshirojnë me i dërgu përpara, por gjykatës duhet me qenë vetëdijshëm. Ne kemi pas raste kur gruaja e një gjykatësit ka qenë domethënë
aksionarja më madhe me një mini kompani dhe gjyqtari edhe pse ka pasë çështja ka ardhur para tina, ai fare nuk e ka lajmëruar kolegjin se kjo çështje është çështje që ka interes gruaja e tij drejt për drejt dhe fare nuk e ka lajmëruar ata dhe nuk e ka bë fare publike këtë punë dhe më vonë pola tjetër ka kuptuar se ky gjyqtar do më thonë me vetë dëshirë e ka leju veten mu vendos me një citat jo të mirë që ja ndalën kodi etikës, nuk e ka deklaruar rrethonën e konfliktit të interesit, po ka marrë pjesë në vendosjen e çështjes edhe pse nuk ka pas drejt ligjore për me marrë pjesë. E keni rastin të përshkruar se si një gjyqtar duhet më tërheq atëherë kur ka interes, qoftë edhe jo financiar, po edhe te interesat financiare duhet më tërheq, nëse mos me dëmtu imazhin ose besimin e publikut në sistemin gjyqësor dhe prokurorat. Ka dhe prokuror të mirë, po ka dhe prokuror të cilët vërtet nuk janë shembulli më i mirë këtu në Kosovë se si duhet me vepru një prokuror. Ne na ka rastis puna një herë bashkë me një grup prokurorëve me ecë, sepse ishim me një farë punëtorie, edhe për dikon 1 kilometër, edhe pas 500 metrave, po e shohim një person i cili ishte tabelën rrugë, po e dëmton. Po e dëmton apo don me marr për rekurishte dhe unë reagova thash prokuror ky person po e dëmton tabelën që është provën publike, tha unë nuk merrna me këtë punë. Atëherë unë reagova dhe thash prokuror ju jeni ai që duhet merrni me këtë punë. Dëmtimi i provës publike është vepër penale ose mund të jetë vepër penale. Kjo nëse prokurorët shohin se në rrugë tona nuk funksionon asgjë, po dëmtohet prona publike dhe nuk hapin rastet sipas detyrës zyrtare, atëherë nuk janë nivelin e prekshëm që për me qenë prokuror dhe me udhëheq një punë ose një detyrë çaj që është besuar atë. Nëse secili niset për veprime më të vogla, sigurisht që këtë vend kanë me çu përpara, kanë me ngrit. Ne po brengosemi kanë një herë se askush s'po vjen me investu këtë në Kosovë. Po pyetja më zakonshme është çysh mund me ardha njerëz me investu në Kosovë përderisa një land që është kontest ekonomik minimumi shkon 5 vite ose 6 vite mos zgjidh gjykat. Kush ka interes që mjetet e tij financiare mi blloku për 5-6 vite, me ardhin e vendit që ndoshta i zgjidhet për kanafate deri në 30 ditë për mos zgjidh rastet, edhe me ardh këtu dhe me zgjidhni me prit këtu me vite për mjetet e tij financiare në mënyrë që më u dit çka ka ndodhur me atë rast. Këta mund me bë shumë lehtë, po këtu edhe sistemi pak s'po funksionon. Shumë herë gjykatës dhe prokurorët nuk janë fajtorët kryesorë për këtë punë, po jo është edhe sistemi pa. Ta zonë gjykata themelore në Prishtinë dhe prokuria themelore në Prishtinë kërkon një numër më të madh gjyqtarëve dhe prokurorëve. Gjykata e apelit Kosovës ka raste për vitit 2014-13 pa përfunduar sipas mjetit ankimor, si me ankesë, me drejt qytetar të ankohen. Qysh është e mundshme që për vitit 2013 një qytetar me prit që landa ati me ankesë mos të vendoset për disa vite. Si me besu këtij sistemi? Qysh rritet besimi në sistemin gjyqësor prokurorial nëse një gjykatës ose një prokuror nuk arrit edhe çka është më e çuditshme. Landa lëviz tek 3 ose 4 gjykatës për me ikë përgjegjësisë. Për shembull, ju është caktuar gjyqtari i parë, ndryshohen brenda disa muajve kalon te gjyqtari i dytë, e mas disa muajve te i treti, e kështu me radhë deri te i pestë, i gjashti, për shkak të ikjes përgjegjësisë, mos më ngarku me përgjegjësinë se nëse një gjykat se ka pas për 4 vite, landën punë, atëherë nuk mund të me ikë përgjegjësisë disiplinore sepse është vonesë në vendosjen e rastit. Tek Këshilli Gjyqësor i Kosovës ka nxjerrë një rregullore për përcaktimin e sjelljeve të pahishme. Ato i ka kategorizuar në sjellje të lehta, sjellje të rënda dhe sjellje shumë të rënda. Nëse 2 herë përsëritet sjellja e lehtë, kalon me automatizëm sjelljen e rëndë, nëse 2 herë sjellja e rëndë përsëritet, atëherë kalon në sjellje shumë të rëndë. Këtu kanë menduar mirë, po apo zbatohet kjo rregullore dhe apo aplikohet për gjithë barabartë, është një çështje për diskutim. Cilat janë mekanizmat dhe si duhet me trajtu këtë raste, prapë se prapë është një çështje për diskutim. Ndoshta kjo duhet mund diskutu në nivel të vendit sa i përket këtyre masave të cilët merren, por llogaridhënia është censur. Pa llogaridhënie s'ka.
Unë e pikëthem edhe herë Zyrës tonë, unë po tham prej kur punoj unë kena mbi 10.000 dosja, cilët kanë kalu ndoshta përmes nesh dhe që janë hetu deri më sot. 430 raste i kem pranuar prej vitit 2000, prej 1 janar këtij viti deri tash. 420 raste janë kundër gjykatësve dhe prokurorëve, cilët ne i kem trajtu, i kem hetu, i kem analizu dhe kem vendosur deri më tani vetëm këtë vit. Thash edhe në fillim, në këto raste janë shumica e këtyre rasteve kanë të bëjnë me vonesa. Vonesat janë ato parashtresat për vonesa janë që një numër më të madh. Sidomos tek vonesat e vendosjes së rasteve në shkallë parë, po edhe sipas ankesës në gjykatën e apelit. Gjykata e apelit ka një numër të vogël gjykatësve të cilët po përballen me mungesë dhe në vazhdimsi ankesat janë ne po na vjen kanë një herë turp, mi kthy qytetarët një shkresë dhe mi thonë që nuk po gjejmë sjellje jo të mirë kur rasti i tyre është viti 2013 i papërfunduar. Kërkesa gjykatës janë numër më shumë edhe ankesat ndaj gjyqtarëve janë numër më të madh, për shkak se numri i gjykatësve tash veç po arrin 400, e numri i prokurorëve është 170, 168, 170. Kështu që për shkak numrit që ka, atëherë edhe ankesat janë kundër gjyqtarëve më shumë numër. Po shumica këtyre ankesave që kanë pranuar del të jenë që nuk përbëjnë sjellje të mirë, po sidoqoftë janë shqetësim. Janë shqetësim për qytetarët sepse qytetarët kanë drejt me kërku drejtën e tyre. Ata i drejtohen dhe i besojnë gjyqtarët, i besojnë gjykatës, po apo presin drejtësi dhe apo morrin drejtësi për gjykatave, po e morrin këtë drejtësi ndoshta mas 5 viteve ose 6 viteve. Vetëm vonesa për 6 vite për vend pa drejtësi. Pa shiqufare meritat e vendimit, nëse vendos drejtë ose jo. Po veç pritja 5 vite ose 6 vite është pa drejtësi për qytetarët. Ata kanë drejtë që rasti i tyre zgjidhet sa më shpejt. Ata obligohen me konvenda ndërkombëtare, me ligje. Janë vendosur me rregullat, janë vendosur me afatet ligjore, se sa brenda të cilës duhet vendoset, po mungesë gjykatësve të marrë parasysh numrin e madh të lëndëve, asnjëherë nuk po mundën të vendosen ashtu siç duhet. Personalisht, unë do të jam i hapur për ju për pyetje, unë nuk do të shkoj në këtë formën klasike që të tregoj, po unë jam që të bashkëbisedojmë dhe për aq sa e kam të lejuar të ju jap mundësinë ju që të përgjigjen pyetjet e juaja, komentet e juaja, të diskutojmë bashkë, në mënyrë që unë edhe herë kërkoj falje, sepse ndoshta nuk do të mund t'ju përgjigjem nëse keni raste individuale brenda Zyrës ose me emra konkret, për shkak se jam detyruar me ruajt imazhin e subjektit që e kem pas në një temë ose që e kem në një temë ose potencialisht mund të vjen në një temë. Urdhani. Që keni po ju dhe pasi me juve, në zyrën e Prokurorit Disiplinor, ku keni thënë se pyetja ka qenë shumë, mendoni se po luftohet korrupsioni në gjyqësor, 300 veta kanë votuar aty, 88% kanë deklaruar se jo, vetëm 12% kanë deklaruar për po. Kjo tregon se besimi i qytetarëve në po institucione është tjetër i vogël, por se nuk ekziston hiç. Po kjo nuk është pyetja është shumë. Temë diskutimi ka qenë sot në Integriteti gjyqësor, prokurori si kusht për fitimin e besimit të këtij. Unë mendoj se prokurori nuk ekziston si kusht aty, dhe kjo mund të arsyehet me shumë argumente. Pyetja ime është kështu. Ta persona që sillen si gjyqtar dhe prokuror, emërohen deri emërohen, a gëzojnë këtë integritet në momentin e emërimit, apo ky integritet humbet në momentin kur ta bën pjesë në sistemi të drejtësisë. A ekziston integriteti në momentin e emërimit të një gjyqtari ose prokurori, ne dhe dim se shumë gjyqtarë dhe prokurorë emërohen
mbi baza faktike dhe grupore, dhe unë besoj shumë se ka persona nuk e gëzojnë këtë integritet në momentin e mënyrës së tyre si gjyqtar apo prokuror. Ose ekziston ky integritet, por e humbin momentin. Unë ju falenderoj për pyetje. Është shumë e rëndësishme kjo që ju po i referuani asaj që keni pa në webfaqen e Zyrës Prokurorit Disiplinor. Ne kemi vendosur edhe kemi dashur me ditë se sa njerëz i besojnë sistemin dhe apo luftohet korrupsioni. Ju ndoshta e keni ndjeni se Zyra e Prokurorit Disiplinor nuk lufton drejt për drejt, sepse vepra e korrupsionit është vepër penale. Ne nuk e luftojmë në mënyrë drejt për drejt, po dërthorasi e luftojmë korrupsionin, sikur që e lufton edhe prokuroria e shtetit, po detyrë parësore e luftimit korrupsionit është të gjithëve, është edhe qytetarëve, edhe institucioneve, edhe zyrës tonë, po qendrore është e prokurorit shtetit sepse ai ka kompetencë me hetu elementet e mundshme të veprës penale. Në rastin konkret, jo, e luftojmë, është Komisionet e pajishme që përmendën korrupsionin e shtetit dhe punëshmëria shumë sa të tjera. Dëgjom. Jo, nuk thash se nuk e luftojmë, po thash nuk është detyrë ligjore që korrupsioni është vepër penale. Ne e luftojmë tërthërazi për nëse një gjyqtar dikuj po ja cakton Londën brenda dite në punë, dikuj s'po ja cakton 5 vite, korrupsioni nuk i dolin brinat. Dhe ja mund të quhet veprim korruptiv, ndoshta edhe pasjell, për interesa të caktuara. Po dashja e tij për me caktu Londën është element subjektiv që shumë vështirë mundet mu verifikuar dhe mu gjetë. Po nëse e gjojmë na mund me dërgu për sjellje pahishme, po jo për veprën penale të korrupsionit, sepse ajo mandatin e prokurorit shtetit. Çto po deshta me dal kur thash fillimisht se sqarova sepse na kim dosht me ditë, po sidoqoftë ne mbajmë prokuror dhe gjyqtar të llogaridhënës në rastin konkret, në që të luftohet korrupsioni sa më shumë. Në një farë mënyrë të rthorazi, bëjmë që puna e gjyqtarëve dhe prokurorëve të jetë më mirë dhe korrupsioni luftohet dhe gjykohet dhe vendoset për rastet korrektive në ato raste kur ka elemente të sjelljes, ka elemente të veprave penale, po edhe kur ka elemente të sjelljes jo të mirë ose të sjelljes pahishme që është mandatin tonë zyrtar. Sa pyetja e dytë më duket se ke po. Sa i përket e integritetit, çdo kandidat që aplikon për gjykatës ose për prokuror, i ka disa faza, i ka disa që i nështruan disa fillimisht testit para kvalifikues, pastaj testit me shkrim, pastaj i bëhet një farë verifikimi i kaluarës tina për me pa të çështjet e integritetit, nëse ka pas diçka që nuk funksionon. Po kjo janë dy njësi brenda Këshillit Gjyqësor dhe Këshillit Prokurorial, që njësia për vlerësim dhe verifikim gjyqësor është kuadër të Këshillit Gjyqësor të Kosovës dhe njësia për vlerësim dhe verifikim prokurorial që është kuadër të Këshillit Prokurorial të Kosovës. Po përveç tyne duhet një mori dokumentash që duhet kandidati me afru, a ka qenë ndonjëherë ka pas ndonjë precedent penal, a ka pas ndonjë kontravajtje, a ka pas ndonjë padi penale, civile, a ka pas ndonjë akt gjykim formë sperë. Gjitha këto informacione mirën përmes këtij njësiti para se të shkoj tek intervista. Edhe paneli që përzjell gjykatësin ose që interviston gjykatësin ose prokurorin, gjitha këto dhëna duhet i ketë paraprakisht. Po integriteti është diçka që duhet ta ketë edhe përpara, jo vetëm prikues kur bën gjyqtar. Nëse përpara i ka bën gjitha të zezat e tash po do më bën gjyqtar, unë mendoj se nuk mundet më bën gjyqtar. Po nëse pastërtia e tij është e mjaftueshme sa për më u besu detyra e gjyqtarit dhe prokurorit, atë sigurisht që ai komision që vlerëson vendos në sa duhet bën gjyqtar ose ju. Por qytetarët, mediat, grupet e caktuara, shoqëria civile, ju studentat, kur deni diçka për një kandidat ose për një person i cili po aplikon për gjyqtar, po deni për diçka që ndoshta komisioni ose ky njësiti nuk ka arritur me zbulu, është mirë që me treguam që me parandalu njerëz të tillë që mos tin sistem. Po kjo nuk nën kupton se mundesh aty për aty, po edhe për mbrapa. Edhe nëse ka marrë pozitën, dhe dini diçka të keqe ose keni dëgjuar diçka të keqe, për tash mirë mu verifikua ato informacione. Po ju më thashë thonë, me fakte, me prova. Faktet, provat, jepni faktet, jepni provat e bëj drejtësi. Ndryshe s'ka drejtësia. Po ndërrume.
si komenton në gjithë këtë situatë, sa ka të drejtë Zyra juaj që të ndërhiqet në rast të parë, cila është përkrah. Në fakt vjen një detyrim kursiviste dhe prokurorit, e cila nuk përfundon me dokumenta që janë gjetur në dosjen. Të falenderoj për pyetjen. Unë kam pas edhe pyetje tjera që më kanë drejtuar gazetarët pavarësisht se për ju të më pyesni për këtë çështje. Zyra jon ka për mandat me hetu sjelljen e mundshme të pahishme që kryhet nga ana e gjykatësve për dhe prokurorëve në nivel Kosovës, po nuk ka mandat me hetu pretendimet ose elementet e mundshme të veprës penale. Në rastin konkret, pretendimet që janë ngrit janë për manipulim ose për falsifikim. Që të dyja në kuadër të elementeve të mundshme të veprës penale dhe jo sjelljes pahishme aty përderisa s'janë verifikuar se s'është vërtetuar nga ana e një gjykate kompetente me gjykim formë spre. Do të thotë ata që ju po mendoni se po pretendoni se zyra juan duhet ta bëj tash, kjo është e parakoshme. Kjo mund të ndodh vetëm pasi që institucionet kompetente e vërtetojnë nëse ju jeni diçka tjetër. Nuk jam unë ai që vendosi për këtë punë dhe as nuk muj me komentu këtë që është i kërkoj me kuptimin e juaj. Nëse vërtetohet se dikush pa marrë parasysh kush është prokurori, se para ligjit janë gjithë barabartë. Kushdo që vërtetohet se ka kryer veprën, atëherë kryerja e veprës me automatizëm është vepër venale dhe nuk vepra venale është për garancia më e madhe se sa në sjellje e pahishme. Po këta duhet me pritë dhe duhet me vërtetu për organeve kompetente, jo për njerëzve, sepse për atë arsye janë institucionet. Institucionet i kena për këtë punë Kosovë, edhe në gjitha vendet tjera. Ata duhet ta thojnë fjalën e vet, po kur organet e drejtësisë vendosin çfarë do vendimi që të mirët, por që vendimi të jetë përfundimtar, që të gjithë qytetarët, edhe bartës e funksionet gjyqësore, edhe prokurori, edhe ne, edhe unë personalisht, duhet të respektojmë. Në imazhin e sistemit gjyqësor, sistemet prokurorial mund të ndikojnë vetëm kur organet kompetente vërtetojnë diçka të tillë. Përderisa nuk ka nga vërtetim ose nuk ka një gjykim formë prerë nga ana e institucioneve kompetente, ne mujmë me thonë që po i dëmtojnë ose s'po i dëmtojnë, po ai sa i besojnë organit, para sa edhe disa njerëzve mund të i besoj, dikush mund me thonë që është kështu ose s'është kështu. Po për këtë arsye janë institucionet. Institucionet duhet me vendos. Ata janë thirrur për me vendos nëse ka ose s'ka. Edhe ne duhet i besojmë institucioneve tona. Ne nuk di ku i me besu. Na duhet me besu institucioneve tona. Për me dashur me pas një shtet mirë, një shtet fort, që ndoshta do të na kanë lakmi edhe të tjerë në rajon, po pse ju edhe në Evropë. Po. Ndëshkimi më i madh ndaj gjyqtarëve dhe prokurorëve që ne kemi pas shumë ankesa që na kanë thonë se ju nuk e keni shkarku asnjë gjykatës dhe asnjë prokuror. Besoni që kjo nuk është e vërtetë. Ne kemi një numër të madh gjykatësve dhe prokurorëve që i kemi çuar për shkarkim, por që Këshilli Gjyqësor dhe Këshilli Prokurorial në momentet e fundit jo ka aprovu ndërheqjen e tyre dhe i kanë pështu shkarkimit. Masat janë prej më të lehta që është shpërtimi edhe deri te propozimi për shkarkim. Unë po ju them sinqerisht që ka pas një numër të madh gjykatësve dhe prokurorëve që se rezultati i punës tyre është dashur të mos shkarku, por që në momentet e fundit Këshilli Gjyqësor dhe Këshilli Prokurorial ju ka leju ose ju ka aprovu ndërheqjen e tyre dhe pa mundësi, me qenë se ju ka aprovu ndërheqja, pastaj as komisioni dhe as këshilli, pas ne s'kem pas mandat me vazhdu matutje me këtë procedurë. Këto do të më ndryshu ligji për me mujtë mos me leju këtë mundësi. Përndryshe, gjithë ata që kanë besu që na nuk e kemi dërguar procedurën, më u ofru fakte dhe prova se sa brenda një vitit, edhe kemi suspendu, po edhe kemi kërku shkarkimin e tyre. Po ata se kanë prit shkarkimin, kanë dhënë ndërheqje sepse po ju vjen më mirë, po dalën avokat, edhe po lënë relacionet sepse ato miqësitë që kanë me gjyqtarë dhe prokurorë, të cilët kanë punuar bashkë me ta,
dhe po vazhdojnë një punë dhe po kanë përfitime dhe më shumë se sa më kanë gjykatës e prokuror. Mu personalisht më ka thonë një gjykatës që më ki bon derë, sepse unë mersha vetëm 1.000 euro, tash po i marrë më shumë se sa 5.000-6.000 brenda mut. Sepse ma keni liu mundësi mu këthy avokat. Vërda. Po. Është shumë interesante çështja e buxhetit Zyrës më tregu. Ligji për Këshillin Gjyqësor i Kosovës thotë që Zyra Prokurorit Disiplinor dërgon kërkesën buxhetore drejt për drejt në Kuvendin e Kosovës. Ligji për Këshillin Prokurorial i Kosovës thotë që Zyra Prokurorit Disiplinor dërgon drejt për drejt Ministrinë e Financave kërkesën vjetore buxhetore. Kurse ligji për financat publike njeh vetëm një zyrtar të lartë, i cili mund të administrojë me buxhetin. Ne si zyrë jem njësi nën buxhetore në kuadër të Këshillit Gjyqësor të Kosovës. Me qenë si jem njësi nën buxhetore në kuadër të Këshillit Gjyqësor të Kosovës, na pamundsohet që vetë me autorizimet tona të administrojmë buxhetin për shkak se ligji për financat publike mbizotron mbi gjitha ligjet tjera sa i përket financave. Problemi na ka dalë që disa vite. Kështu që kërkesat tona buxhetore nuk janë aprovu për shkak se s'kan pas interes me forcu këtë zyrë. Dhe në momentet që tash po e shohin që kjo zyrë është forcu vetë, tash kanë ardhur me idenë se nuk po na vijnë asgjë dhe po e shohim dikon tjetër. Ose njëherë na thanë që po e morën Ministri i Drejtësisë, jeni shumë të mirë, dhe nuk ka njerëz më të mirë se ju dhe më profesionista. Kur na nuk pranuam atëherë u kthyn, thanë po ju shohim krejt se ju nuk vyni. Nuk jeni dej për me bë këtë punë. Kështu që ne kemi dy situata që për një herë na thonë që jeni shumë të mirë, dhe kur ne s'pranojmë me shku me ta për shkak se s'mundet ekzekutivi me hetu gjyqësorin dhe prokurorin, për shkak konfliktit mundshëm të interesit që mund të pas ose interferime politike, atëherë na kthehen dhe thonë që ne s'duhet me bisedu me ju, por duhet me kthy këtë zyrë në kuadër të Këshillit Gjyqësor Prokurorial ose me pas kompetenca ose një lloj menaxhimi nga ana e Ministrisë së Drejtësisë. Për mendimin tonë këto janë papranueshme. Jo pse mujmë na me ndalë, na nuk i kemi forcën me ndalë, sepse ligjet i ban Kuvendi i Kosovës. Ndoshta ata kanë forcën, po me kalimin e kohës kanë me pas se këto janë pa aplikueshme. Mujnë me nxjerrë një ligj, po mundet me konë shumë i pa aplikueshëm ky ligj. I pa zbatueshëm praktik. Por na ndërua. Shoqëria civile dhe mediat e kanë rolin kryesor. Këta janë pushteti i parë për mua në Kosovë. Nëse shoqëria civile dhe media nuk ka forcë ose s'ka fuqi për me stopu interferimet e mundshme që vijnë politike në institucionet e drejtësisë, atëherë unë nuk besoj që mundet institucion tjetër me ndalë këtë punë. Forca kryesore është e shoqëria civile dhe media për momentin. Po tash sa janë forcë shoqëria civile me përballu ato mundësinë e interferimit politik edhe tek, sepse shoqëria civile unë e di si funksionon, se kam shumë miq në shoqërinë civile. Edhe pak a shumë mos tham për 10% gati para disa vite u bashku shoqërinë civile, sepse punën e tyre e konsideroj si të shenjtë. Edhe të medias edhe shoqërisë civile. Për këtë arsye po them që shoqëria civile bën shumë. Ju kujtohet dy nenet që ishin në kodin e procedurës, po mos ishte shoqëria civile ato veç ishin vendosur dhe nuk kishte diskutim më aty. Unë shpresoj shumë se shoqëria civile është ajo që është një lloj gardieni këto për me pasë, e mos me liu ndërhyrjet politike në gjyqësor dhe në prokurori, sepse kjo i bën mirë vendit, kjo i bën mirë qytetarëve, interesat e qytetarëve, ju për interesin as personal as timin, po as juin individualisht. Po interesi më i mirë i vendit dhe i shtetit. Por na
Ne kemi rastet më shumë të janë që na vinë për qytetarë, për organizata ndryshme, për institucioneve, për shoqërisë civile. Ne shumicën e kohën na marrin raportet e shoqërisë civile. Ne jemi të punu në raportin e Birnit dhe në raportin e Institutit Kosovës për Drejtësi që 6 muaj. I kemi siguru dikon 300 ose 400 dosje në gjykata dhe prokurori si rezultati punës shoqërisë civile. Po kjo nuk nënkupton se na nuk i hapim edhe rastet, ne i përcjellim mediat. Unë vetëm dje kam hap 2 raste për i raportimit medjave. E përcjellim edhe mediat dhe gazetarët e mirë që përcjellin çështjet e drejtësisë. Ne i përcjellim vazhdimsi dhe aty informohemi dhe marrim shumë raste të cilët sidomos të rastet e parashkrimit, vjetërsimit, lëndëve me parashkrim relativ. Kjo është më shqetësuese. Keq përdorimi i detyrës zyrtare lejohet parashkruhet nga ana e prokurorit pas një veprimi. Ose merr veprime mbasi që është parashkruar. Ka kim pas raste kur një prokuror për shembull për 6-7 vite nuk ka marrë asnjë veprim dhe kur pola apo ankohet te nas është ardha fati parashkrimit, kur i kërkojmë na shkresat e lancës, ai thret edhe një herë edhe interviston, edhe dëmtuam edhe të akuzumin, po interviston 3 muaj mbasi që ka përfunduar fati parashkrimit. Ai e bën se sikur njëri në vdekën më thon çu se të lëviz pak se aty ka vdek çdo gjë, nuk guxon prokurori as gjyqtari me ai është veprim i kundërligjshëm. Çdo veprim që mirret aty është veprim i kundërligjshëm. Po kundërligjshmërinë duhet me vërtetu organi, institucioni jonë, as qytetarët, as njerëz tjerë. Janë institucionat aty që vlerësojnë dhe vendosin nëse një vendim është i kundërligjshëm ose jo. Nëse keni një pyetje tjetër, dhe? Cilat janë mosat që prokuroria disiplinore mund të bëjë në rastin Po. Ne kemi raste shumëta për shembull tek konflikti i interesit. Konflikti i interesit ka raste kur gjyqtari e ka vendosur çështjen në vllaut vet me vendim vet. Edhe nuk e ka bë publike fare, nuk e ka treguar askujt që ka vendosur lëndën e familjes vet. Dhe kjo është një rast tipik i konfliktit të interesit. Edhe ligji për parandalimin e konfliktit të interesit, po dhe kodi etik se obligon gjyqtarin që në çfarëdo situate që mendon ose e sheh që nuk mundet me vepru është i detyruar të ndalon çdo veprim dhe të informon kryetarin e gjykatës për këtë dhe rastin kërkon ta largojë prej tij ose saj, në mënyrë që të vendoset në mënyrë drejt. Ka raste që gjykatësi ka vendos rastin ndaj një pandehurit kur vajza e gjykatësit ka qenë prokurori e rastit. Edhe thot, çfarë ndalese kam, çfarë rëndësie ka. Palë në procedurë të dytë e ka prokurorin që është i familjarit ose fëmija i tij, edhe të akuzumin që se ka kur gjë, po që duhet me kalu akuza e vajzës. Ky po e vendos edhe po thot çfarë rëndësie ka se kam vendosur. Është tipik konflikt interesi, konflikti i pastër interesi, sjellje jo e mirë, sjellje që e dëmton imazhin e tij si gjyqtar, imazhin e gjykatës, ku punon dhe imazhin e sistemit në tërësi. Ka dhe raste të panshmërisë, për shembull që ose të njanshmërisë mundshme kur gjyqtari tregohet i njanshëm gjatë gjithë kohës, njënën palë vetëm i thot urdhati ti ki drejt, palë tjetër i thot mbyll gojen, dëshiroj me dëgjoj, nuk i drejt me fol, unë jam ai që vendosi këto, unë jam ai që orientoj kush me fol e kush ja. Ka dhe kësi rastesh, po tham drejten, vitin e fundit ka ra pak intensiteti këtë në sjelljeve, se në fillim për i pas luftës ka pas sjellje matë. Po me kalimin e kohës janë ardhur të vëdisu dhe të kuptu se nuk ban pala për ta është i shajt edhe palën duhet me ndëgju, duhet me kuptu, duhet me marrë për ti faktet, provat cilët janë të rëndësishme për vendosin e drejtësisë. Po urdhë ndëru. Po. Jo ma edhe sekt se ka pos rasit, po nuk ka pos gjykim plotësisht në përkom palët barabartë. Dhe që në një që shtetit me bo, me pluma shumë sigurisht gjyqtarit, për rekrutime të më shumë, ose diçka që me vendosë në njërë plotësisht meritore për një rast, që mos me pas diçka ju tanshme, ose me thonë plotësisht të panshme për
një gjykim për një rast konkret? Unë mendoj se gjykatët dhe prokurorët atëherë kur ju duhet mbrojtja, duhet ju ofrohet. Unë mendoj se dhe kushtet e punës gjyqtarëve duhet të jenë më të mira. I kanë edhe tash, ju kanë plotësuar me kalimin e kohës, por nuk i kanë më të mira të mundshme. Nuk mundesh me thonë se një gjyqtar po bën punën e tij në mënyrë komode, nëse i ka 1 milion punë. Ne kemi shku para 2 javë te një gjykatë dhe ku i hapi vitrinat dhe pam numrin e madh të lëndëve që kishte në punë. Unë thash për veti me qenë në gjykatë se unë s'kisha flet gjithë natën. Qysh është e mundshme mi pas 1 milion punë dhe muni rahat, me një që me thonë që kur që s'po ndodh këta. 1.000 vetë, 1.000 familje, jo, po 2.000 familje, po presin drejtësi për ati gjykaci, dhe i muni rahat e muni komod në kushte drejt. Po ashtë foj krejt e gjykaci, unë muj me thonë që jo, sepse gjithë e dinë se sens të ngarkum, çfarë problemi ka me marrë statistika, me kërku këshilli statistika, sa lëndë janë, mi nda këtu, me pas numrin e gjyqtarëve të prokurorëve, sa gjyqtarë, sa prokurorë ju duhen, mënyrë që këtu punë me kry shumë shpejt. Me bani para llogaritje sa ku i duhet me vendos një rast, me bë memorandume me postën, me institucionet që i ofrojnë shërbime, mënyrë që të shërbimet përshpejtohen, nëse duhet për shembull posta me dërgu dikuj brenda 3 ditëve në rast me post punëtor ekstra që i dërgon brenda ditës. Mënyrë që me përshpejtoj procesin. Kjo nuk e kushton kur gjë, kjo është vetëm ide, po nuk e bojnë sepse dashur dikuj nuk e intereson edhe si konvenon. Po kjo po na kushton. Na kushton edhe nisë qytetarëve ki posës po na besoj. Pikërisht për këta. Po bon sa dani, për mua s'është problem. Po patjetër. Është normale se ka numër pak gjykatës. Edhe s'ka mundësinë e gjykatës për një kohë caktuar me zgjedh 1 milion ose 2 milion, shpejt ka më herë. Pa ka drejt në gjykatës ose në prokuror për një lancën e gjykan drejtë, ka kushtime për ata, ka drejt për sigurim fizik. Për diçka që siguron ato dhe familjen e tij për kërcime të mundshme ose për diçka që mund të mungohet. Po të siguroj se në Kosovë s'kena gjykatë si duhet siguria. Në përderisa s'kena tash për tash, unë s'mendoj se duhet me ofru siguri. Siguria ofrohet edhe në gjyqtarëve që vendosin për rastet, për shembull kur e ka një barc një funksioni që është njëri i madh, ta vendosi në mënyrë drejt. Atëherë nashta ka me pas nevojë për po përderisa po ka rënë shkret që ka marrë me një drum atje, po gjykon apo dënon me ekspres procedurë. Unë s'mendoj se si kisha afro sigurim kërkuj. As gjyqtarëve as prokurorëve. Derisa ata tregojnë veten se ka nevojë për me pas ose qytetarët e vlerësojnë se vërtet ta me pas. Tash në relacion me institucione të tjera unë e di sa pa drejt. Për shembull nëse një ministër ose zëvendësministër e ka dhe sigurimin e tij personal dhe veturën e tij dhe ka, pse mos ta ketë edhe në gjykatë dhe në prokuror, kjo do t'i bante mia për imazhin e tij. Sidomos prokurorëve, të cilët hetojnë, sa për gjyqtari vendos mbas fakteve prova që e ofron prokurori i shtetit. Po kjo nuk po ndodh, ka prokuror që shumë herë unë marr se të jenë në rrugë e vjen me autobus. Prokurori i krimeve të rëna, edhe për atë autobusin e kishte ikë një ditë në 8:20, thëkem ka ikë që 2 autobusa meken. Të ikin autobusat se prokurori i krimeve të rëna, dhe ndoshta s'morrin qëllimisht. Po nuk do të me liu veten në qatë si situatët që me prit prokurori i krimeve të rëna dhe do të me bëni kërkesë këshillit në që më dhoni fitur. Jo me prit aty prokurori i krimeve të rëna, po gjykon rastet më të rëna, apo pret 35 minuta autobusin e po i kalojnë 2 s'po e morrin. Kjo është një lloj çmimi që po i bëhet prokurorit të shtetit. Unë mendoj se shteti do të më përkujdesi, jo ai vetë s'ka faj. Ai më mirë me hec kom, mos më prit heq. Po këto duhet shteti më përkujdes. Shteti më ofron gjitha mundësi, po edhe me kërku llogari për punën që po bën. Po përdesa s'po krijon çti edhe të llogarisë punën më kërku. Nëse keni ndonjë pyetje tjetër, unë vërtet po ta kënaqësinë që kesh para jush, po ordnaj ndro. Ju thanë se keni pas ankesa llojse gjyqtar po i bënë po i zvarritin zonë. Po. Ju thanë se nuk keni ditë çfarë të përgjigjen qytetarëve, përveç në arsyetin se gjyqtarët na thonë se janë standard. Nëse ju nuk e keni drejtën ligjore që ata tin dështuar. Kush e ka përveç ju? Jo, kena jo. Edhe vullnetarisht me
Ndoshta mungesa ke e imja se nuk e sqarova në situatën. Na kena mundësi për me sanksionu, po jo, po ma merr nga konteksti tim opinionin tim lidhur me këtë çështje së përgjigjen time. Dëgjoj. Ata po ta tham në mënyrë sinqertë. Na nuk falim në rastet kur gjejmë se vonesa është e qëllimshme. Po në rastet kur ne i shkojmë në gjyqtarit dhe ai thot, urdhëni, kam 1 milion në punë. Thot, kam jetës natyrë që kanë ardhur para kësajna, i kam edhe 300 tjera para kësajna. Apo kupton? Edhe 300 tjera thot i kam para kësaj. Merë verifikoni nëse kam kry një përpara që ka ardhur mbrapa kësaj që kam kry, unë e përgjigjem, edhe nas muj me gjetë asnjë sen këtu. Është postër. Çka kemi thonë na këtij gjyqtarit? Ti nëse shën për këta që për këtë lëndë që pankohet ta zonë 2008-s, na do të më dërgu edhe 100 herë tjera, jo vetëm ata, po gjithë tjerë, për ato që i kanë edhe më të vjetra. Apo kupton? Ajo është pa fojën e tij. Është si pasojë e mos kujdesit sistemit, që është për njerëzit që udhëheqin me sistemin, jo për shkak fojë tina. Ne aty po na vjen keq pastaj. Çka mi bona këtë rast? Po na vjen keq për qytetarëve, çka mi thon, po edhe për gjyqtarët që është i stërngarkuar, është i ndershëm, po s'mundet më shumë. Ai edhe me flet në zyre, edhe me punu ditë e natë, s'ka më mujë mi përfundu aty, se ai maksimalisht mundë me punu 60 landë mujë. 30 e ka në orë, me 60 po i banë, po s'muni kryni mijaj. Me konë mes me orë tjera, 3, po ati po i vinë për çdo ditë ka 30 tjera. Kështu që atëherë, faleminderit nga ju. Faleminderit edhe ju pjesëmarrën, besoj që me Temë kemi avokatin e popullit, drejtat e njërit përgjithësi, konvencioni për rolin e avokatit të popullit në luftën kundër korrupsionit. Avokati i popullit janë ndërtuar në shumë lanë, ka marrë një rating shumë të mirë dhe sistemën edukare, që kemi pas mësimin në kohë dhe në punën e tij. Faleminderit për ligjëratën. Faleminderit edhe për ju, unë nuk e di nëse jam përgjigj në gjithë ato që është dashur, edhe që ka mujë më ofru ato që ju keni qenë të interesuar, po ju mundeni më shkruani edhe në email për çfarë pyetje që mendoni që mujë më u përgjigj ose që mujë më ndihmon këtë drejtim. Uroj që ju që jeni studentat bëjnë gjykatës së prokurorit sa më shpejt. Dhe ju inkurajoj se kem nevojë për gjykatës së prokurorit mirë. Faleminderit për ju që na keni ftuar. Falenderoj shumë. Shumë faleminderit.